Në territorin e qarkut të Lezhës gjatë mbrëmjes kaluar deri në mëngjesin e ditës mërkur, ka patur rreshje shiu me intensitet të mesëm deri të lartë. Niveli i rreshjeve ka qenë rreth 40 mm, ndërkohë rreshjet e shiut vazhdojnë pa ndërprerje, gjë e cila duket se do të ndikojë negativisht në normalizimin e situatës. Ndodhen 2002-shin, ndodhen 2010-ën, tash ndodhen prap. Kur 2-3 vjeç zona jonë, do të thonë kjo zonë do. Kjo punë është dorë robit. Edhe Roma, herën rrodh por, mrrodh por, edhe Roma se të pa të vërtet, ai duhet të marrë moset, ti thua atje, kush i vën për fundit ta njerëz? Si hapin diget? Kush i vën për fundit? I vën kush? Qeveria do t'i vën për fundit. Ti thot hapeni kra, edhe s'ke nevojë, më lën hapën gjithmonë. Jo për çmimi energjisë, për s'kena punë me çmimin energjisë na. Ja, kena kalu, mirëbo. Mirëbo, kena kalu. Me si nuk na hyni ujë ma në shpi, jena më rregull. Me folë të manë realitetin, nga si s'hyni ujë ma në, se po t'kishtë hyni ujë edhe në për shpia, ma së ne, se shpia njerëzit kanë zona, rase, dhe ishin e dëmtu shumë ma shumë. Situata e deritanishme paraqitet si më poshtë. Në njësinë administrative të Dajçit, Bashkia Lezhës vijon të jetë e njëjtë si pasojë rreshjeve të rëna gjatë 24 orëve. Ura që lidh fshatin gjadër me zojë zgramsh është e kalueshme dhe për mjetet e vogla. Rruga që lidh fshatin blinish superstrat vazhdon të jetë e pakalueshme si rezultati prezencës së ujit në trupin e rrugës. Rruga që lidh fshatin blinish baçel është e kalueshme plotësisht. Kemi rritje të nivelit në trupin e rrugës në fshatin Piraj, e cila është bërë pakalueshme nga mjetet e vogla. Në fshatin Kakariq vazhdon të ketë prezencë në 4 banesa, edhe pse niveli ujit po vazhdon të ulet. Janë 500 hektar sipërfaqe tokë të përmbytura në fshatin Torovic, 800 hektar në njësinë administrative të Dajçit dhe Blinishtit Bashkia Lezhë. Rruga që lidh fshatin Torovic me fshatin Maleca i njësi administrative Baldre është e pakalueshme për mjetet e vogla. Hidrovorët po punojnë me kapacitet të plot dhe pa ndërprerje, konkretisht në Droj, Shlinza, Tale, Ishull Shëngjin, Grykzez, Goca i nivelit të ujit janë nën kuotat kritike dhe hidrovori i Baldrenit rreth minus 1.2 meter. Lumi Drin është në kuotën e plus 1 meter e 40 cm, nga plus 2 metra kuotë kritike. Lumi Gjadër ka kuotat të larta, ndërsa lumi Mat ka rritje të kuotave, por të papërfillshme.